Falënderit kryetar, të nderuar deputet. Duke qenë se prona publike dhe shoqërore është themeluar nga qytetarët e këtij vendi dhe e njëjta është shfrytzuar në interes të përgjithshëm, e po ashtu të drejtën e pronësisë të pakontestueshme mbi të ka vetëm populli, tjetërsimi i saj në kundërshtim me vullnetin e popullit është krim ndaj këtij vendi dhe popullit të tij. Andaj njohja e tjetërsimit të kësaj prone nga strukturat e gjimit shtypës të Miloševićit është legalizim i krimit të bërë ndaj këtij populli. Shteti i sotëm i Kosovës në fazën e ndërtimit të tij si hap elementar përcaktues për karakterin e tij dhe për atë se në shërbim të të cilave politika do të jetë e ka të domosdoshme të sqaroj raportin e vet me periudhat e caktuara historike. A ka histori ky vend apo ka lindur në vitin 2008 nga asgjëja? A shteti sotëm vazhdimsi e punës në periudhat e kaluara? Ndër më të rëndësishmet është qarimi raportit të shtetit ton me periudhën e viteve 90 dhe me regjimin shtypës të Miloševićit. Si e trajtojmë ne këtë regjim, e njohim atë si regjim pushtus apo si legjitim. Dhe në mënyrë paralele me këtë, duhet të qartësojmë raportin ton me Republikën e Kosovës të shpallur në vitin 1990. E njohim atë, apo e trajtojmë atë jo legjitime? A njohim kushtetutën Republikës e Kosovës të shpallur me 7 shtator? A njohim ne deputetet aty kuvendit, institucionet, fondet, rezistencën popullore, arsimtarët në punën e tyre, si dhe luftën armatosur? Të gjitha këto në zinxhir na sjellin deri te sotmja. Dhe në këtë çështje duhet dhënë përgjigje konkrete. Dhe kjo përgjigje pastaj sqaron çdo gjë dhe në lidhje me pronat, edhe në lidhje me punëtorët e përjashtuar nga puna, edhe me ata punëtorë të shtypur që punuan nën masa të dhunshme, edhe me punëtorët e arsimit e kështu me radhë. Dhe mendoj se deklarimi në këtë pikë është i domosdoshëm nga deputetët pa dallime politike etnike. Mos trajtimi shtetëror i këtyre vlerave izbeha to duke lejuar që të shpërndara të trajtohen si prona të partive, grupeve e individve. Lërja me njën dhe qëndrimi heshtur në këtë pik vetëm sa ndikon në fuqizim të vendimeve diskriminuese të pushtetit të Miloševićit. Diskutimi dhe vendimet sot janë të jetë me rëndësi edhe për raportin ndërmjet shqiptarve dhe sërbe. Raporte këto që periudha pushtimit sërb i ka dëmtuar rënd. Prandaj cili do qytetar i Kosovës dhe për cilin do qytetarë të Kosovës ka rëndësi të madhe sot se çka mendojnë dhe si deklaruan deputetët e këtij kuvendi. Dhe është i domosdoshëm trajtimi në retrospektiv i çështjes për ta kuptuar më mirë epilogun e tendencës për tjetërsimin e kontrabanduar të pronës publike dhe shtetërore të shtetit Kosovës. Kosova në ish Federatën Jugoslave kishte ta statusin e njësisë federale si krahinë autonome brenda të gjitha strukturave vendimtarëse dhe ligjvendëse të RSFJ-s, e në disa aspekte edhe me të drejta të barabarta me njësi tjera federative që kishin statusin e Republikës brenda Federatës Jugoslave. Më pas, rrjedhat e fundit të viteve 80 përfunduan me suprimimin e kësaj autonomie të Kosovës së vitit 1989. Në këtë mënyrë, ky suprimim i autonomisë së Kosovës është bërë me ndryshimet kushtetuese që bëri Serbia e që u proceduan më pas edhe në kuvendin e Kosovës përmes presionit faktik që aplikoi në mënyrë të drejtë për drejtë ndaj udhëheqjes së atëhershme. Këto ndryshime u përballën me demonstrata të popullit të Kosovës, gjithandej në për Kosovë e në të cilat demonstrata pati me dhjetra të vrarë. Pushtimi sërb erdhi me represion, edhe popullit shqiptar në Kosovë e priti me rezistencë gjithë popullore. Vrasjet, helmimet, burgoset dhe largimet nga puna nga njëra anë dhe protestat, greva dhe padëgjushmëria nga ana tjetër u bën pjesë e jetës. Serbia në mënyrë të dhunshme dëboj nga puna mbi 150.000 punëtor. Vendosi në krye të ndërmarrjeve në pronësi shoqërore drejtues të tjerë si pasojë masave të dhunshme që i zbatonte në Kosovë. Këto masa mbështeteshin me bazë juridike në ndryshimet kushtetuese që kishte bërë një vit më parë e që kjo ndikoi në humbje në subjektivitetet të organeve vendimtarëse të Kosovës. Në këtë mënyrë, duke u nisur nga kjo, ndërmarrjet shoqërore u zbrazën nga punëtorët shqiptar me baza etnike. Kjo gjë tregon mjaft qartë praktikën e qasjes politike ndaj popullit të Kosovës nga ana e regjimit të Miloševićit. Duke qenë se masat e dhunshme të instaluara në Kosovë kishin për qëllim futjen nën kontroll absolut të Kosovës nga ana e Serbisë, veprimet e ndërmarrjeve publike dhe institucioneve publike në përgjithësi kishin veprim denigrues kundrejt popullatës shqiptare të Kosovës.
Pjesa aplikimit të kësaj politike nacionaliste, supremaciste, kundrejt shqiptarve, ishin edhe të ashtu quajturat kontratat të dhurimit në përmjet të cilave ndodhi qëndrësimi i pronës shoqërore në atë private. Ndërmarrje të shumta shoqërore, e që në vete përfshin asete të ndryshme, qoftë tokë, objekte të ndërtuara, apo pajisje dhe makineri pune, kaluan në pronë private. E përbashta e këtyre tjetërsimeve ishin përfituesit sërb të lidhur me shtetin e Serbisë. Forcimi i pozicioneve të shovinizmit sërb kundrejt shqiptarve, qoftë i kishës ortodokse si instrument në duar të këtij shovinizmi, qoftë i strukturave që jetësonin, atë bëhej përmes këtij tjetërsimi pronësh. Rasti më eklatant e që e kemi në praktik, që tregon qartë qëllimin kolonizator të Serbisë përmes instalimit të strukturës shtetërore dhe masave të dhunshme, është edhe rasti i Deçanit. Në vitin 92 dhe vitin 97, ndërmarrje shoqërore që udhëhiqeshin nga strukturat e masave të dhunshme përmes kontratës së dhurimit i falën manastirit të Deçanit paligjshmërinë që ishte në pronën e ndërmarrjeve Apiko dhe Iliria. Transferimi i paligjshmërive që ishin në pronësi publike rezultonte me humbjen e çfarë do të gjase për perspektivë pune e jete për shqiptarët në Kosovë dhe rrjedhimisht nuk mbeti rrugë tjetër përpos largimit nga Kosova. Këto ndërmarrje kishin qëllime të punës afariste dhe tjetërsimi i tyre nuk bëri gjë tjetër përpos veprimit konkret me qëllim politik kundrejt popullatës shqiptare. Në shtetin e Kosovës sot vazhdojnë të konsiderohen valide të gjitha ato vendime nga periudha Miloševićit në lidhje me pronën. Ta zëm nga njëra anë toka ndërmarrje shoqërore bujqësore në zonat e banuara me sërb dhënë qytetarëve sërb në kohën e Miloševićit vërtetohet sot nga gjykatat tona. E nga ana tjetër ndërmarrje shoqërore bujqësore në zonat ku jetojnë shqiptarët, jo që nuk u kthehen pronarëve legjitim, por ato privatizohen pas një konsiderat ndaj këtyre pronarëve. Logjik e njëjtë përcillet në çfarëdo prone, në lidhje me çfarëdo prone që lidhet me vendimet e periudhës së Miloševićit. Lëvizja, grupi parlamentar Lëvizjeve të ndosje përmes iniciimit të këtij debati parlamentar për çështjen e shpronësimit politik të pasurisë kombëtare të popullit të Kosovës, synon që si rezultat i këtij debati parlamentar, Kuvendi i Kosovës të shprehë vullnetin e tij ligjvënës për të lidhur me shpalljen e pavlefshmërisë të gjitha kontratave me të cilat është jetërsuar prona publike dhe shoqërore. Kjo pronë me karakter publik lege artis është njohur si pasuri e punëtorëve të Kosovës, qoftë përmes ligjit që ishte në fuqi, konkretisht ligjit për punën e bashkuar i vitit 1976 dhe ligjit për ndërmarrjet i vitit 1989. Në kuptim të legjislacionit që ishte në fuqi, prona shoqërore u ishte dhënë në shfrytëzim punëtorëve të punësuar në ndërmarrje shoqërore, ku ata me punën e tyre do të arrinin qëllimet dhe interesat e tyre socioekonomike, si dhe përmes kësaj pune do të rrisnin kapitalin e ndërmarrjes. Pra, pronar legjitim të ndërmarrjeve shoqërore ishin punëtorët dhe Kosova si pronare mjeteve të prodhimit që u kishte dhënë atyre këto mjete në shfrytëzim. Ne mendojmë se Kuvendi i Republikës Kosovës, në cilësinë e organit më të lartë legislativ në vend, duhet që të nxjerr një rezolut me të cilën do të kishte shpallur pavlefshmërinë juridike të të gjitha kontratave dhe marrëveshjeve përmes të cilave është bërë tjetërsimi i pronës publike dhe shoqërore në përjashtim të transaksioneve pronësore që janë bërë me personat fizik gjithsesi qytetarë të Republikës Kosovës. Në vazhdim unë po i lexoj pikat e rezolutës që besoj se i keni marrë gjithë e më pastaj do donim që të gjitha këto të diskutoheshin në këtë debat. Pra, kjo draft rezoluta i përmban 4 pika, të cilat i keni po, ku në të parën, ku pika e parë, thot. Të gjitha kontratat publike në lidhje me tjetërsimin e pronës publike dhe shoqërore të lidhura në periudhën kohore nga data 22/3/1989 deri më datën 10/6/1999 në mes të subjekteve juridike publike që administroheshin nga regjimi i Serbisë konsiderohen absolutisht të pavlefshme dhe nuk krijojnë asnjë efekt juridik. Kontratat publike në mes të subjekteve juridike publike të cilat kanë lidhur ato brenda periudhës kohore të përcaktuara në pikën 1 të kësaj rezolute, në asnjë rast nuk paraqesin titullin juridik dhe fitimin e së drejtës së pronësisë mbi pronën publike dhe shoqërore. 3. Pavlefshmëria juridike e kontratave publike që është shprehur në pikën 1 dhe 2 të kësaj rezolute nënkupton kthimin e titullit të pronës publike dhe shoqërore në gjendjen e mëparshme, pra në statusin e pronës publike dhe shoqërore që kishte para datës 22 mars 1989 dhe 4 në kuptim të kësaj rezolute termi subjekt juridik publik i referohet ndërmarrjeve shoqërore publike, si organizuara si organizata të punës së bashkuar, personave civil, organizatat jo qeveritare, bashkësitë fetare dhe partitë politike. Ju faleminderit.